Kemi artë të momenti ma i fështirë, për sonte. Është koha kur do të komunikojmë se kënd e ka votuar publiku që sonte ta lëshoj shtëpinë. Dhe të hek dorë përfundimisht nga finalja madhe dhe nga çmimi i madh. Publiku ka votu dhe me votat e ti kemi mri ide të një vendim që në mes të Lëviz Çapjes dhe Albiosit shtëpinë sonte do ta lëshën duke hek dorë prej çmimit final dhe nga finalja e madhe me 15 shkurt banori që sonte e lëshën shtëpinë është Shtëpinë e lëshën Lëviz Çapja. Po të kena ma zhvit në njerë, po të shive në jashtë. Në se piti. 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 Adios! Adios! Long to moment de bugal. Më mirë me, më së mërzi ka zemë. Jo, ja ka në gjëllë dhe. Dhe të fërë me ati. Jo, nuk mërzi. Ma përshëndet. Ma përshëndet. Ma përshëndet. Qapja, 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 gjuraj, që gjuraj. Se vëllohën të ditë këshu tragike, në bëllohën nuk e një. Se vëptaj. Të gjithë do dashim një ditë. Njëri do fitoj, për atë punë. Atëherë, jemi këthy, moment i dhëmshëm për Klevisin, mas 108 ditve, publiku e voton që ai nuk duhet të vazhdoj lojen. Eftojmë në skenë, në këtë studio, Klevis Çapjen!
Si e? Mirë, mi mbrëma, mi si u gjej. Jam shumë i emocionum këtë, nuk e di. E di, të kuptoj. Edhe moderatori pak fojet. Për herë të parë moderatori baksuz. Ters. Jo, nuk është ters, për mua është vlerësim të jem këtu në televizion Fizz Channel dhe për mua që një pjesë e shëpjesë Is My Home është thuaj se e kam arrit finalin 108 dit